deve testificare diras di c'è un bar e bir c'è un altro mostra io un paper panico hot sorry vete diras che non dovete creo in action panico perché mi ha triste ma te gi massa te morinci porre lasciamo dovete perdere l'autobus club è che è un hato perché uno è personalista adesso dice ok te marri mi des non è bene situato c'è due tabelle in chiesa di Giamito si passa in dentro Jo, bëhet fjallë për të bëllë kisha dhe gjamit. Êshtë fara ideja këtu. I thought you must guide them people clearly and also not only when they come to the church, but also in their own behavior, to avoid, for instance, the old people that, like myself, to stay at home, not to go in different areas. Por, po, se janë disa nivele, edhe kjo e më të moshuarve që janë një pjesë e konsiderushme atyre që vinë për kisha, për xhamia, është mirë të dekurajohen dhe të qëndrojnë në shtëpi për të mos pas kontakte, sepse janë më vulnerabël, se faktikisht kjo është qartësisht një epidemi që prek ata që janë më të moshuar, ose ata që kanë smundje kronike, edhe, ose që janë të smur aktualisht në një diçka tjetër, që janë më dobë, nuk prek ose në sakë të mundi prejkë, dhe nuk i kërcënon në jetën moshat e tjera apo njerëzit e shëndetshëm. Dhe e kërë mërë për përgallën të tonë, në gjithë shka. Ja dhe më duhet të lërgohë njerë, në të nëmë të kjerë e të 22 marsë e më kjerë që problem, pas a kjerë s'ka problem, nuk e të kjerë shumë njerës, e shumë fakë. Dhe në gjatë tyre kave parësisht këtë e fundit, më duhur që të sensibilizojmë imamat ose miftit, që tjenë pra ndalus në taj kësaj epidemije, që që është koronavirusi. Pra dhe në vijim, në base edhe publikisht, do të vijojmë që t'i eshu në besimtarë, përgjësi, dhe më në lidhemi në kuadrat asaj që doli sot edhe nga qeveria, normal është, sepse për të mirën e popullit është. Kurse ku vend puna kjo mbyllja, do mendojmë, do diskutojmë me në nërë se si mund bëhet për eventet, ceremonit e sektuar që janë përjavshme, ose t'i qka tjetër. Sepse jeta njërzorë është shumë rëndësishme. Edhe pse ndjeshmëria fetare e shpirtërore, si shprehuaj mbyllja ose jo, është e lartë, ke njerëzit dhe keq kuptohet, por duke pasur parasysh gjithë këto element, do të mundohemi që ne t'i qartësojmë, që në gjithë të rast të jemi të kujdesshëm. Që të parandalojmë që mos përhapet, dhe zinë mos si që të zotëria juve si shtatë mushuarit e të tjerët, është rëndësishme edhe ata mbase janë ndërgjegjësuar dhe dinë vetë që nuk duhet të frekuentojnë me këtë ambiente për arsye të shëndetit, sepse shëndeti është mbi gjitha. Pra, do shifim të gjëra edhe në vijim. Problemet që kemi të vëzë dhe ne jemi të vëzë të përbosti, që do të vëzë të hapëndrë e lërgojë të një tima. Jo, në që në të lërgojë. Jo, është në lërgojë, për pasë në të pasë të gjerë, në më ndje këtë fakt, se mëse sidomos për ta që janë mëshuar, edhe sidomos për ato momente ku ka një dit të posaqme në një kishë apo një gjami që mblidhen shumë njerës. Aty duhet me pas kujdes që ti përsilet gjithë këto si të themi regullat që e thyen ritualin në i farë mënyre, sepse faktikisht puthja dorës apo dhënia duarve apo përqafimi që keni ju në ritualin tuaj, apo qëndrimi shumë gjitur gjatë kohës që falen Njerëzit në xhami, që është shumë gjithur, sepse mbarët dhe nga sasia, pra janë disa gjëra që janë mirë të transmitohen, dhe të mund transmitohen ju, se të nuk mund bëjë qeveria të regula, apo t'i thot besimtarve kujdes atë, se është etike, po që mbashkëpuni me ju, edhe nga ana e sensibilizimit për disa regula shumë thjeshtë, sepse
Vërtet është i virus i panjohur, por nuk është murtaja e shekullit 15. Është një virus i panjohur që ka një vdekshmëri të ulët në raport me të tjera, se vdesin 1 milion njerëz në aksidentet në rrugë në botë, edhe plus kësaj edhe paniku, edhe anxi, edhe pasiguria ndikojnë shumë edhe për vetë aksidentet apo edhe për vetë ato smundjet e zemrës etj. Që janë komplekse, kështu që kjo ishte më shumë shqetësimi dhe më vjen shumë mirë që ju jeni shumë sensibilizuar dhe është mirë që ju vetë ta, po dhe me të tjerë, pra me përfitrim, me pozhatarët, me të gjithë për ti t'ja u dhënë këto porosi që ti kemë parasysh, sepse është një fazë ku duhet kujdes. Po frika është absolutisht gjëja e gabuar, po kujdesi është gjëja e duhur. Duhet kujdes pa rënë në pesimizëm të çfarë ndodhi, sepse in the shortcut the government because we have the possibility to persuade them for all this movement and I think that it will help. Po pra ka tjetër për diskutimin, për dhe se... Në fakt edhe këtu në organizime që këmi dhe në sëmëtarëve janë lezuar në kisha, në të gjithë kisha tonë, po kemi përmeni dure edhe ato odezime që kishtë dhe Instituti për Shëndetin Publik para disa ditëve dhe Ministria Shëndetësisë. Por kemi dhe edhe ato odezime të tjera, kujdes ruinë e bekuar, zhote këtë në kisha tonë, per unghie, per dore, gli appiattori, dore, sì. Ma ci sono tutti i giorni che sono le natacchime, metà, me po' me pubblico, c'è la sbronda alla rete, dhe gjithmonë shoqëra dhe me letra të varra ndej në provjetet e kultit dhe mund qatësot, sepse synimi është i përbashkët gjithë një për ne, që sa më shumë për andalot, kjo mos përhapët. Dhe kjo nuk ka asë një gjë që përshtojmë, asë po e që është mëse e dukshme dhe e njohër bërë shumë, për e shikar, shpresojmë edhe në lutjet tona gjithë se cilin e ne, që mos përhapët, mos në gjithët më shumë. Kjo është e mësishme. Por më mendoj që publiku përgjithsi edhe ka frekuentuqet në për kisha dhe gjamia, besoj që djenë më mirë kuptuas në të qështje. Sepse janë më rigorës në disa gjëra, në lidhje me shëndetje në kërë dhe në mos përhapje në kësaj gjë që e shava më përhapje më shumë. E dhe më po shumë pipra? Po gjëja më e fjeshtë, më e saktë, më e përbërë që mund të lëgëzosh për të marrë ato këshillat për epidemin dhe për tjetuar e një po epidemija është ajo fjallë e profetit që thotë mos shkoni aty ku ka epidemi, po nëse epidemija dhja në ku jeni, mos lëvizni. Është një thelbi. E mrekullueshme, shumë e shumë të nga. Dhe realisht, gjëja që njerëzit do të bëjnë dhe kjo i bëjnë muar të kuptojnë, që kush ka ardhur në një zonë e prekur, duhet të vetë karantinohet, mund mos ketë asnjë shenjë, por duhet të rritë të paktën 2 javë. Kush ka shenja, nuk ka nevojë të alarmohet, sepse nuk është e thënë një tjetë korona, dhe nuk duhet të shkojë dali të në vrapë të spitalit dhe që në shëndësore, është e një 127. Dhe në gjitha gjë që do të përsërit, është që më të përsonuarit janë ata që janë më të moshuar dhe ata që janë smurë. Ndërkohë që fëmijët e kalojnë pa problem, por ajo që ne bëmë në shkolla, më shumë ka lidhje me transmetueshmërinë se sa me rrezikun për vetë fëmijët apo të rinj, që mund të kenë rrezik ata. Problemi është që mund të transmetojnë tek të tjerë. Pra nëse janë fëmijët që vinë në familje që dikush është pikë, se të është kontakti një zonë caktuar, kjo si edhe trasën të shpërrit, dhe kjo është arsyeja se nuk ka rezik, do të thënë që nuk ka rezik për fëmijën, për jetën larkë qoftë, nëse nuk do të qka e rëzakonshme një rast, të zhutë
por është çështje psikologjike. Duhet ta luftojmë me armikun, duhet ta luftojmë me armikun. Sot, po më thoshte nga shkuar për supermarkete, për problem ushqime, nuk duhet të kaluar fare në to. Sepse jeta duhet vazhdoi normalisht, por me kujdes, me ca kujdese të veçanta, me ca kufizime që duhet të bëjmë, duke u shmangur kontakteve që na ndihmojnë të ndruhet qytetit për të ndruhet të tjerë, se s'është puna rrugë në vetëm të rrugë në tjerë. Kujdesh dhe shpesh. Mirë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe pastaj do të qëndroj në kontakt nëse ka ndonjë zhvillim tjetër dhe do ishte mirë që edhe disa mesazhe të dedikuara nëse i bëni me ju për mesazhet e shkurtra që ti drejtoheni Zigut. Jo, po edhe ti kemi ne, se kemi mundësi që kemi përbërë në për burime të ndryshme, se tu problemi kryesor është infodemia. Vijnë informacione nga gjithë andej, edhe vetvetiu, ti ku shkon në nërësh me lajme, lexon një njëherë më shumë fjallën vdekje, se sa fjallën shpëtim, sepse vdekje e për lajme, nuk është shpëtim. Të halimate. Shumë e kërë. Po zdo të prekeni se po jemi shumë dhe me lëpurë. Javim në shumë dhe nëse javim dorë njëri tjetërit, shumë dhe falinderit shumë. Falinderit. Falinderit. Në pashë. Si javim dorë, po. Falinderit. Good question.